Gabets Gifteri vilave de bisnesëve në autostradën Tiranë-Durrës. Policia ka arrestuar një 30 vjeçar pas i akuzon për vjedhjet e vilave dhe bizneseve në autostradën Tiranë-Durrës. I arrestuar është Altin Koçepu, 30 vjeç, pasi ishte i shpallur në kërkim në kuadër të operacionit policor të koduar autostradë për vepër penale vjedhje kryer në pashkunim. Më herët, përgjatë operacionit policor të zhvilluar në 12 dhjetor, u arrestuar në flagrancë 3 shtetas dhe u shpallën në kërkim 3 të tjerë. Konkretisht në pranga me 12 dhjetora, Ilir ose Mikel Boja, 27 vjeç, i dënuar më parë për vepër penale armbajtje pa leje, Elton Tafa, ose Ndyshe Beu, 39 vjeç, i dënuar më parë për vepër penale vjedhje, dhe Gzon Mihili ose Gzon Murati, 27 vjeç. Këta 3 shtetas janë arrestuar në kushtet e flagrancës, gjatkohë si ishin duke u kthyer nga një vjedhje me një subjekt tregtar në autostradë. Në vim të veprime, u shpallën në kërkim bashkëpunëtorët e tyre, shtetasit K.A. 32 vjeç i dënuar më parë për vepër penale vjedhje, F.D. 25 vjeç, si do proceduan penalisht për vepër penale moskallëzimi krimit dhe për krahje autorit të krimit, shtetasit Z.T. 57 vjeç dhe shtetësja L.Sh. 38 vjeç. Nga tërësia e veprimeve hetimore, ka rezultuar se këta shtetas janë autorët të 7 rasteve të vjedhjeve dhe tentativa vjedhjesh të kasafortave në biznese. Konkretisht, më datë 6/6/2021, në kodër mëzes, në një firmë dyshohet se kanë vjedhur kasafortën me një shumë parash. Me datë 12/8/2021, në autostradën Tiranë-Durrës dyshohet se kanë vjedhur disa pajise topografike. Më datë 18/8/2021, në një qendër tregtare, dyshohet se kanë vjedhur kasafortën e magazinës ku kanë marrë një shumë të madhe parash. Më 30/8/2021, në një firmë, dyshohet se kanë vjedhur një shumë parash. Më 17/3/2021, në rrugën Vangjel Noti, dyshohet se kanë vjedhur disa medikamente mjekësore në një firmë. Në datë 26/11/2021, në rrugën Tytësore Tiranë-Durrës, dyshohet se kanë tentuar të vilnin kasafortën në një firmë, ndërkohë nga hetimet e kryera, rezultojnë se njëri nga këta shtetas, konkretisht shtetasit K.A. në bashkëpunim me shtetas të tjerë të pa identifikuar, një banesë në zonën e Gjirit të Lasit, dyshohet se kanë vjedhur një sasi të madhe parash.